Shtyrja e ligjit për ndarjen e titujve të pronësisë për tokat bujqësore ka mbledhur krerët e institucioneve më të rëndësishme në këtë sektor. Gjatë një mbledhje të organizuar nga prefektura e Tiranës, kreu i këtij institucioni Sadi Vorpsi u shpreh se mungesa e bashkëpunimit po bëhet pengesë për zbatimin e këtij ligji. Një situatë e tillë po pengon zhvillimin e vendit dhe zbatimin e investimeve strategjike. Një punë më e mirë duhet bërë në shkëmbimin e informacionit dhe dërgimin e dosjeve nga ana e komunave dhe bashkive drejt zyrës së vlerësimit dhe regjistrimit të pasurive të patundshme. Duhet theksuar fakti se ZRBP-ja përpara se të dërgojë një relacion pranë komisionit vendor, duhet më parë të jetë drejtuar bashkisë, komunës si dhe qarkut për të marrë një përgjigje shkresore nëse këto institucione disponojnë ose jo akte të marrjes tokës në pronësi. Në muajin dhjetor të vitit të kaluar, qeveria shtyu me 2 vjet procesin e verifikimit të titujve të pronësisë mbi tokën bujqësore. Afati i fundit është data 31 dhjetor 2015 dhe qëllimi i këtij procesi është përcaktimi i saktë i parcelave që përdoren nga fermerët si tokë bujqësore. Abuzimet me këtë ligj kanë qenë të shumta, ku marrja e tokës në pronësi është përdorur për qëllime të tjera përfitimi financiar. Megjithatë, qeveria nuk ka shifra konkrete për abuzimet e kryera. Kushkaki kësaj situate është edhe mungesa e theksuar e bashkëpunimit mes pushtetit vendor dhe institucioneve të ndarjes e përcaktimit të pronësisë, si aluizni dhe zyra e vlerësimit dhe regjistrimit të pasurive të patundshme.